Rëzimi i qeverisë bullgare rriti optimizmin e Europës, jo tek Edi Rama. Këtë mesazh e përcolli që në nisje të samitit të BE-s për Ballkanin Perëndimor, ku nuk i kurseu as pak kritikët për liderët e Unionit, që nuk kanë punuar aq sa duhet sipas tij për ta hequr veten bullgare ndaj Maqedonisë së Veriut. Unë jo kam thënë edhe po e përsëris përkundër optimizmit të ngutur të disave edhe këtu në Bruxelles, nuk pres të zgjidhet asgjë në Bullgari, por ndërkohë sigurisht që nëse do të zgjidhet, do të jetë një motiv për të marrë frymë të lehtësuar nga kjo pengmarrje e një vendit NATO-s, të dy vendeve të NATO-s, në kulmin e një lufte të nxehtë në kufi të Europës dhe në nënvështrimin e 26 vendeve tjera që shohin si yjet që rrinë dhe vështrojnë atë romarin e famshëm të Traçit Bashkëpunimi. Mesazhin ia përcolli dhe Bullgarisë përmes mediave të tyre. You are a mess guys, you are a big mess and jeni rëmujë djema. Një rëmujë e madhe jeni ju, një turp teksa mbani peng dy vende të tjera të NATO-s. Nuk pres lajme të mira sot, sepse siç e thash dje, u ngrit optimizmi, por këtu jemi dhe është një ditë e re në Europë, por jo në Bullgari. Gjuhën e ashpër ndaj Bashkimit Evropian e përdori edhe më shumë ndërsa ishte në krah të kryeministrit të Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski. Ai bëri një fotografi me të, të cilën e shoqëroi me një mesazh: "Ende në pritje të Godos? Jo. Ne jemi mësuar me këtë shfaqje dhe jemi më shumë se kur të përkushtuar që ta shtym përpara modernizmin e vendeve dhe rajonit ton me frymën e palëkundur europiane." Lajmi më i shpejt në celularin tënd.